Krahas kombëtare sa këto data të pushimit të UEFA-s, po i shfrytëzon edhe kombëtarja U21, e cila është grumbulluar me një sërë emrash të rinj për të testuar për ndeshjet zyrtare që do të ketë. Mes tyre bie në sy edhe emri i Aydin Saliut, ish lojtari kombëtares së Kosovës me moshat, por tashmë ai ka zgjedhur të përfaqësojë ngjyrat kuqezi. Kam qenë U17, U19 dhe U21. Te Kosova kam prishur një ftesë ta marr tani për tani, po ftesa nuk më është ardhur. Më është ardhur mundësia të luaj për kombëtaren shqiptare dhe doja maksimumin dhe me zemër besoj se do arrim të gjitha. Saliu ka si pozicion rolin e mbrojtësit dhe aktivizohet tek Lokomotiva e Zagrebit. Ai tregon se për kalimin e tij ka qenë një konsensus i plotë i Federatës së Kosovës dhe familjes së tij. Më thënë më kanë përkrah maksimum për pranet që kanë pranuar ftesën kombëtare dhe për mua ishte shumë emocione, më thënë drejtën, kam pas qeftë që të luaj për kombëtare shqiptare dhe besoj që do na shkojë mirë. Po, më thënë është pak e vështirë, po ne jemi një kombës. Ndërkohë me kombëtaren U21 është grumbulluar dhe Ernest Muçi, një nga emrat e shitur me shumë bujë nga Tirana drejt Legjas së Varshavës në merkaton e dimrit, ndërkohë që aktivizimet e tij në Poloni kanë qenë disi me rezerva. Po, gjithmonë fillimi është pak i vështirë, po nëse kalon fillimi, pastaj jam gati për çdo gjë, ata më kanë me një sy tjetër, më shikojnë si një lojtar që shumë premtues dhe besoj që do më japin mundësinë. Nga ana tjetër, skuadra e tij Tirana po bën mjaft mirë në këto ndeshjet e fundit, edhe pse i është larguar një prej elementëve kryesor. Më vjen shumë mirë që ekipi po funksionon edhe ka arritur të marrë rezultate të mira dhe besoj që edhe në javën që ngelen në fazën tjetër do të bëjmë mirë dhe shpresoj të shkojë sa më lart edhe në tabelë.